Zoti Basha proceduron. Lideri i opozitës Lulzim Basha shpalli sot nga foltorja e parlamentit refuzimin që sipas tij Gjermania i ka bërë hapjes së negociatave të anëtarësimit me Shqipërinë. Ky, tha Basha, është një lajm i hidhur për shqiptarët e që po tentohet të fshihet nga kryeministri Rama. Edi Rama mbrëm është informuar për një ngjarje të hidhur dhe me pasoja të tmerrshme për fatin e negociatave, për fatin e integrimit evropian të Shqipërisë. Por e ka ardhur këtu sot bëjt paditurin, akoma më keq të fshehtë vërtetën, apo ta manipuloj ato përmes medjave të kapura për gryke. Mbrëm, vetëm 24 orë, pas samitit Franco-Gjerman dhe takimit Merkel-Macron, kristian-demokratët dhe kristian-socialet Gjerman dhe social-demokratët Gjerman, aleatët dhe partia si motor e partijë socialiste dhe antartë partijë socialiste europiane, kanë rakorduar qëndrimin e tyre sa i përket hapjes apo jo të negociatave me Shqipërinë. Vendimi negativ i qeverisë gjermane sipas Bashës erdhi pasi Rama ka gënjur dhe nuk i ka plotësuar kushtet e vendosura nga Brukseli. Ashtu si Edi Rama e di fare mirë, lajmi nga ky rakordim është më i keqi që shqiptarët mund prisnin. Është një lajm që Shqipëria nuk e meriton, por është verdikti gjerman, qeverisë gjermane, i majorancës gjermane, konservator e socialistë bashku, se Edi Rama ka gënjur, se Edi Rama nuk i ka bërë detyrat, se Shqipëria nuk i ka plotësuar kushtet për hapjen e negociatave. Në këtë rezolut Shqipërisë nuk i vendosen thjesht dhe vetëm kushte, por dhe një proces kontroli që demonstron pabesueshmërinë totale ndaj çdo raportimi të bërë deri më sot nga Edi Rama. Kjo është një ngjarje dramatike për Shqipërinë. Shqiptarët, populli më pro-europian, që i meriton hapat drejt integrimit evropian si asnjë vend tjetër në Ballkan, mbahet pe. Por ndërsa Basha flet për qëndrim negativ të qeverisë gjermane, draft rekomandimi i Borgati për të diskutuar në mbledhjen e ministrave të jashtëm dhe të çështjeve europiane më 24 qershor bën fjalë për hapje të negociatave, por pa një datë konkrete. Ky dokument nuk është përfundimtar dhe pritet të finalizohet vetëm në mbledhjen e Këshillit Evropian në 28 dhe 29 qershor.